Së pari dëshiroj të përshëndes Kryeministrin Kurti dhe Kryeministrin Kovaçevski, të dy e patën të pamundur të ishin sot këtu për syje angazhimesh. Në rastin e Kryeministrit Kosovës e merë një vetë me mend që pamundësia është e lidhur me situatën e krijuar së fundmi në veriun e Kosovës, situatë në cilën Qeveria e Republikës Kosovës dhe Republika e Kosovës kanë të gjithë solidaritetin, mirë kuptimin dhe mbështetjen e Qeverisë sonë dhe të Republikës Shqipërisë. Por nga...